Na thojmë se asht e vështirë me ja fillu edhe herë. Thojmë që s'mundena. S'ka burrë nanet me u nisë edhe një herë, me i marrë tana gjanat me radhë. I, po kush kthehet edhe herë në fillim? Nërsa Zoti jo. Nuk lodhet kurrë tu ja rinis me ne. Prej fillim, prej aty ku të ka thirrë, prej aty ku ta ka ndez zemrën, edhe pse mund të ketë kalu shumë kohë ti ki ra n'gabime, n'vështirësina, edhe pse ti ke mohu, ndoshta ke mkatnu, ke ba të keqen, Zoti prap ja rinis, sepse andrrën me ty don me e çu deri në pikën e fundit. T'i përsërit edhe herë tana gjanat për me të rifresku kujtesën tane, edhe me të thonë qyre se unë të kam dashtë. Unë nuk heki dorë prej teje, ti mos hiq dorë prej meje. Le ta nijmë zanin e Krishtit, që i flet çdo njani prej nesh sikurse Pjetrit e nxënësve tjerë. E mos kina frikë asnjëherë, me ja rinis me te, me te nuk dështojmë kurrë.